Mirë, do të zhvillojmë bisedë për të bërë një analizë në këtë momente me drejtuesin e Alfa Press, gazetarin Poli Hoxha, për sa i përket situatës politike në vend. Hoxha, përshëndetje. Faleminderit. Tani si Hoxha me atë debat të djeshëm dhe në pas do kym më në thellësi të zhvillimeve politike. Si e pat ju dje debatin për Kosovën se gjithmonë politika jonë Kosovën e përdor sa heri duhet për çështjet brëndshme. Edhe dje ne pam që palët nuk ishin dakord. Kishte një pjesë e Partisë Demokratike, disa votuan kundër, zoti Çollaku për shembull abstenoi. Kjo është e vërtet dhe fatkeqësisht me këtë klasë politike, domethënë gjatë duke filluar edhe që kur filloi lëvizja në Kosovë me UÇK-n, një pjesë e klasës politike këtu në Shqipëri, edhe në kohën që zoti Berisha ishte, ndalonin njerëz të UÇK-s, një pjesë ishte me të ashtu quajtrunin FARC, që ishin forcat domethënë të pjesës tjetër atje në ashtu, një pjesë ishte me UÇK-n. Të njëjta ndasi është vërejtur më vonë edhe kur pas luftës filluan negociatat në Rambuje, do më thënë ndryshen e ndonë dhe një pjesë politikanë shqiptar për në shkrymin ose jo atje, dhe këshu me radhë dhe kjo e ka karakterizuar dhe gjitha vetëm për një qëllim për përdorimin e Kosovës së shkret, do të thosha në thonjë dhe në kuptimin e vuajtjeve që ka hequr që kur është shkëpudur 100 vjet para nga trungu mënë, për përdorim të brendshëm politik, dhe kjo është nga çdo lloj krahu, është e turshme dhe është edhe, do të thosha, anti-shqiptare deri në një farmase, sepse ka një kufi kur vjen puna për çështje të tilla madhore siç janë çështjet kombëtare. Për rastin e dieshëm konkretisht për rezolutën, patjetër do të thënë që parlamenti shqiptar madje ishte i vonuar, duhet të dilte me një rezolutë. Për vendimin tim u gjet një zgjidhje, u gjet një zgjidhje e mesme, sepse ishte rezoluta më e shkurtër që ky parlament gati me tre reshta ka ashtu domethënë, dhe thelbi i rezolutës ishte që ne përkrajmë pa kushte rezolutën e vetë parlamentit të Kosovës. Për vendimin tim mund të ishte pak më e gjerë si rezolutë në kuptimin e thirrjes së ndërkombëtarëve edhe për sanksionet që u vendosën kote fundit Kosovës, por gjithsesi lajmi mirë ishte deri në drekë që u arrit një farë konsensusi, por për mendimin tim personal, seansa e dieshme përveç kulminit që patjetër duhet kishte me një rezolutë dhe me konsensus që nuk diskutohej, që duhet ta kishte sepse bëhet fjalë për Kosovën, unë mendoj që do ishte më e drejtë, domethënë me që kishte ardhur koha dhe ishin mbarsur shumë probleme në lidhje të marrëdhënieve, domethënë të Shqipërisë, ose më saktë të klasës politike me Kosovën apo dhe të qeverisjes, të pranoja i propozimi i Partisë Demokratike Zyrtare për një interpelancë. Sepse ajo interpelancë do sheshonte shumë propagandë, shumë, sidomos në rrjet, në media të caktuara në Shqipëri për te Kosovës, edhe për rolin e zotit Rama, edhe për rolin e opozitës, të ndarë në gati egër, një pjesë këtu thotë që ai është lere vllai Vučićit, po edhe shërbëtor argati ti, etjerë etjerë, dhe një interpelancë e cila u hodh poshtë faktikisht me votat edhe të mazhorancës, edhe me votat e grupit Bardhi Berisha. Për mendimin tim i ka ardhur koha që të bëhet, dhe ndoshta intereson dhe vetë kryeministrit, pavarësisht se mbajti një fjalim siç e kishte menduar vetë ai, dhe shteroi shumë pikpyetjen nga pikpamja e tij vet, por çështja e marrëdhënieve të Shqipërisë kohët e fundit me Kosovës, ne jemi të gjithë dëshmitar të qartë që kanë ngërçë shumë të mëdha, madje edhe ngrirje. Për shembull, mund të do ishin bërë pyetje për rolin e Ballkanit të hapur, ai dha oksigjen Serbisë, ai sa ashtu, pse pa pritur utëroi që kryeministri Rama nga një mbrojtës jashtëzakonisht i flaktë dhe pikërisht Ballkani i hapur e çoi edhe në një konflikt. Po, e kam, Polin, edhe njerë. Ishte i moment që u shkëputëm. Hoxha, besoj, ndalemi pak tani të opozita më sakt. Besoj keni ndjekur pak më parë një konferencë
Tani që ndodhi, që ta mbyllësh, po. Ura u dakordsua për rezolutën, ishte normale abstenimi i Zotit Çollaku dhe 2-3 deputetëve të tjerë të Partisë Demokratike Zyrtare, sepse ata kishin kërkuar ca shtesa, më specifikime, 3 amendamente që nuk ju pranuan nga shumica që u bë me këtë rast në kuptimin Bardhi, Berisha dhe Majoranca. Dhe tani këtu ndodhi një teatr, ndodhi një maskarad, më sakt se sa teatr, që ndodhë rëndom në politikën shqiptare. Këta rënë dakord për rezolutën duke menduar se do merrin benefite. Do të thotë sepse këtu edhe për Kosovën, këtu klasa politike fillon dhe mendon, do të thotë që hajtë bashkojmë neve, sikur është Kosova e Edi Ramës, sikur një rezolutë është për Edi Ramën vetë, apo është shtetë Shqipëria. Dhe parlamenti përfaqëson rezolutat e parlamentit shqiptar, nuk te kalojnë partitë, te kalojnë dasitë e këtij fshatit ton politik. Ai qartë. Dhe në këtë kuptim ata menduan, domethënë që ishte një shkelje syrje e dakordësia për të njohur, për mendimin tim dhe siç nga juristët që kam dëgjuar kompetent, për të njohur Gazmend Bardhin, kryetar të grupit, për të njohur Oer Bylykbashin, bashkëkryetar, heqjen e Enkeletit të reformës, të komisionit të reformës zgjedhore që do të thoshte të futësh Salim Berishën edhe në grup parlamentar, po edhe protagonist, sepse Oer Bylykbashi është zvanës i Berishës, zvanës në kryetari rikthëvendimit, të futje atje në reformën zgjedhore, dhe çfarë ndodhi? Ndodhi domethënë që këto urëzuan, u votua, urëzuan dhe tani ka filluar gati po thonë haram i fshoft vota jo për rezolutën e Kosovës, se na e bët me të pabes, jo thik mrapa shpine, e tjere tjere. Gjerët të këti loj, do më thënë që ka 32 vjetë në Shqipëri që konsumohen, edhe janë këthyre të turshve, për shumë njerës janë këthyre në normalitet, por në qo se do t'ju vësh emrin e vërtet, janë gjitha të turshme, gjitha... E qartë. Oxha, pak më parë Berisha një konferencë për shtypë për shprehur se çështjen e vulës dhe emrit Partisë Demokratike do ta çojmë gjykatën e Strasburgut. Si shikoni këtë deklaratë? Po kjo ka qenë strategji. Unë shikoj, Zoti Berisha sot prodhoi dy lajme. Lajmi i parë njëherë është i dha një goditje shumë të fortë grupit që është bashkëngjitur me Zotin Berisha, grupit të Gazbardit, të cilët do votohen sipas statutit. Jo. Lajmi parë, për para këti lajmi, të Strasburgu, të kjo është ditur, dhe do të shpjegoj pëse duan të qojnë në Strasburg, lajmi parë është që odhi poshtë në mënyrë të pat diskutushme krimin e një partijë të re që ishte hedhur largë e largë dhe i ishte propozuar dhe nësy në takimin e fundit të përbashkët, edhe nga Saljani, edhe nga Dashnor Sula, dhe do të në këta paka shumë grupi Gazbardit, të cilët kërkojnë, gati e thanë hapur në atë mbledhje, që ka mori fund kjo beteja për legitimitetin, kështu që tani të mos vërtitemi më kotë, mos jemi ilegal, mos shkojnë të falemi të partia e liris i lirëmezës, sepse po vjen 2025, do shta mund të këtë zjedet para koshme, mund të këtë qasë bënë vakime gjithë të skandale që po konsumohen për di, sidomos në qeverisi, dhe në këtë në këtë kuptim, ajde të kryojnë një ashrujës. Sali Berisha, që atje në mënyrë diplomatike e odhi poshtë, që në të bledhe, po sot e dojgjë komplet si ide dhe tha nuk bëhet fjarë tha të kryojnë tha, dhe do vazhdojmë luftën të marim të dërë, po do të vazhdojmë thot, s'po në lënë të qërëm në Strasburg. Do më thënë, këtu janë të qartë të gjithë, edhe nga reagimet, edhe Gazmend Bardhi dhe deputetve të tjerë, po i dëgjoja sot nga ka ardhur dita të rëmbejmë kariget, ju bjerë kokës e tjere tjere, janë të qartë, janë të bindur, do më thënë që Parti Demokratike është ajo parti që është andej që ka bërkuvend, që ka kryetar tashme, që po rritet, po dëntakime, dhe është legjitime e parti. Tani kjo të qështje, si është kjo të qështje Strasburgu? Se kjo është qështje pak e vjetë. Pas Zhukrit, apeli e vëzoj Zhukrin, e ktheu legitimitetin të partia demokratike zyrtare, që ose quajtë kështu legale, dhe me e ktheu në gjykatën e faktit, nërti, për hetim të theluar, prapë në shkallën e parë për hetim të theluar. Ta një qëfar bërë i rithemelimin? Në që ose do ishin në regu, në që ose do ishin pa mizë në kësull, do pranonin që të bëjë një hetim i theluar
i kuvendit të tyre të 11 vjetorit dhe të dhe aty të ndaj shapin nga sheqeri. Përfundimisht, por një jetimi theluar do të thot një jetimi dosis, një jetimi gjithë procedurës të kuvendit të famshëm të stadiumit. Për shembull, një fakt që mund të themu vetëm është, sepse ajo dosje është, do të shkon të fakti A, për shembull, është që i gjitha i kuvend është vullosur me vullën e njësis numër 4 të PD-s Tiran. Që këtu. Pra, kjo është thjesht një shpërqendrim vëmendje, pra dërgimi i kësaj në Strasbourg. Për të mërtim, që ta kuptojnë dhe njerëzit, për ta bëjmë pak më thjesht. Për të shmangur këtë e çuar në gjykatë lartë. Tashi, këta e di, dhe, sot Zoti Berisha, po dhe e din që gjykata e lartë do lërë në fuqi, jo e din sepse është i kopsitur në kuptimin ligjor, do lërë në fuqi apelin, dhe tani këta duan që, pa e ditur se çfarë thot gjykata e lartë, thonë do të çojmë në Strasburg. Çuarja në Strasburg është në kalendat greke. Është, dhe nuk e di se çfarë, për çfarë do çojmë në Strasburg, aty sepse ajo... Një vull partije. Po Strasburgu shikon procedurat. Domethënë, a janë procedurat në rregull apo jo? Ka shikon, nuk shikon as të drejtën as të gabuar. Mm-hmm. Në këtë kuptim ideja është ta shtyn, ta zvarrisin me Strasburgun sa më gjatë dhe kjo del tek ajo që shumë analistë thonë, shumë opinionistë që Sali Berisha do këtë gjendje permanente. Nuk do parti të re, nuk do, domethënë, një vendim të shpejtë se derisa e çon në Strasburg për fatin përfundimtar të legalitetit që duket se do ngelet kështu dhe ka ngelur kështu sepse ai është i fundit, KQZ-ja e konfirmon, për shkak të zgjedhjeve të fundit të Kuksit, nuk morën pjesë me kandidat, por KQZ-ja konfirmoi këtë partinë zyrtare, po të bësh një kërkesë në gjykatën e Tiranës, prapë të vjen letra për këtë, është i regjistruar kryetar Lulzim Basha. Po kjo çështje e bashkimit, si e shikoni, apo është thjesht sipërfaqësore? Kurse çështja e bashkimit ishte pa që në fillim u duk në ertil, do më thënë, që ishte pa bosht, ishte pa moral, nuk dua ta them këtë pa moral, sepse gazmet bardhi me të vetët shkoj në një grupim, në një aleancë, që kishte, ka përdir moralin me kolë, më herët, do më thënë, sepse ishte bashkuar Sali Berisha me Ilir Meder, që ne dim çfarë si kanë thënë njëri tjetërit, deri për vrasje, gropa mbrapa dajtit, për të birin ja ka përmendur Zotit Berisha me kasetat të drejtan prejtësit e tjere tjere, Zotit Meta Berishës, Berisha akoma me jetë kundra Metas, kështu që këto janë, këtu nuk është në një lajmë aty se vajti Gazbardi që ka thënë babi Zeni. Ta heqim këtë, flasë politikisht. Politikisht, ati s'kishtë asë një bosht, hajde të bëjmë 2-3 komisione që i kanë bërë për inceneratorët për këto komisione që janë penguar më përpara dhe nuk prodhon politikë kjo më hajde dhe nisë më ashtu. Aty u prodhuam dy ngjarje politike. Dhe këtu tani po shikojmë konsumimin e shkërmoqjes së këtij grupimi. Ngjarja e parë politike ishte që të konfirmohet Gazmend Bardhi si kryetar grupi, gjë që u doq. Por në momentin që Gazmend Bardhi konfirmohet si kryetar grupi, Sali Berisha kthehej automatikisht antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Që do të thotë? Do të thotë të kthehemi në pikën 0 që në datë 9 shtator të dy viteve më parë. Sepse Shtetet e Bashkuara këtu filloi gjithçka, këta bëjnë sikur harrojnë pse filloi. Ju tham, zgjidhni dhe merrni, nëse na doni aleat, nëse na doni të unjojmë si parti, largoni nga grupi parlamentar. Lulzim Basha i dëgjoi, këta vazhdojnë lëvizjen e tyre dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që tani nëse rikthehet në grupin parlamentar të PD-s Sali Berisha, gjithë dy vjeçarit, gjithë kjo betejë dhesh e perëndimit, po dhe këtyre grupit tjetër, zerohet. Dhe ku ishim asgjë kundi. E dyta, një loj, dhe ky ishte nervozizmi dje më i madh, një loj shumë interesante politike dhe që u mor në mbledhjen e Kuksit, të datës 19 shtator, 3 ditë, 4 ditë para zgjedhjeve, ishte reforma Komisioni i Reformës Zgjedhore dhe ky grup parlamentar me që thot Gazmend Bardhi jamu në krye, të gjithë bashkë me gjithë rrethemelimin vendosën të shkarkojnë Enkeled Alibejn dhe të vënë Gazmend të vënë Oer Dulukbashin. Kjo u hodh poshtë dje dhe kjo ishte lajmi dje dhe kjo i hedh poshtë gjitha dhe grupin dhe gjitha. Domethënë nuk u pranua që bashkëkryetar i reformës pas asaj të drejtësisë, dhe me të një të vlerës të drejtësisë, reformës zgjedhore,
të bëhe numri 2 rithemelimit, zvend si Sali Berishës dhe rithemelimit, zvend sekretari rithemelimit o Erdi Bylykbashi. Nuk u pranua as kërkesa e revokimit se s'është asantar grupi më, është përjashtuar dhe Bylykbashi, nga vet Gazmend Bardhi, kur ka qenë sekretari përgjithshëm. Dhe në këtë kuptim, çfarë do ndodhte? Atë kujtohet Nertil për reformën në drejtësi? Po. Kur ndërkombëtarët hoqën vojtën aq shumë me këtë klasë politike, çfarë ndodhte? Që ambasadori Lu, përpara se të shkonte te kryetari i opozitës, në atë kohë shkonte te Berisha. Basha, kthej ishte i detyruar të paraqitej 2 orë të zyra e Berishës. Dhe me reformën në zgjedhore që është po aq e rëndësishme dhe ndërkombëtar po investojnë aq fort, do shikonim një diçka tillë, do të them, nëse do vijë bashkëkryetari Erdi Bylykbashi, zëre se ke ulur në tavolinë Sali Berishën në ngrada nga SBA-ja, në ngrada nga Britania e Madhe. Dhe ka që thjesht është. Tani pse e mbajti një muaj zvarë gjithë të histori e Tirama, ne i dim edhe lojrat e Tiramës, dje e këputi fjene Perit, sepse erdi dhe një koqë duhet zgjithë edhe e Tirama, përveç çështjes ligjore e tjere tjere, sepse ore buron nga kushtetuta, shiko, në kushtetut nuk eksiston termi grup parlamentar në rëti. Etnitet kushtetus është partia, nga partia burojnë gjithka, edhe nuk ka grup parlamentar, një grup parlamentar është vjen, do më thënë ka partia ka grup parlamentar, jo grupi parlamentar ka parti. E qartë, Hoxha, edhe i pyetjet fundit, prefekt, edhe të kohës, kemi efektiv të shumë policisë, madje edhe vetë Zoti Balla është prehur që janë pezulluar për shkak të përfshirjes së tyre në aktivitetet të paligjshme. Janë bërë në fakt një sër operacionesh. Madje së fund kemi edhe së fundi edhe në veri në Shkodër ku janë zbardhur edhe emrat. Vërtet po bëhet një vetë pastrim i policisë? Shiko, kjo më shumë se vetë pastrim, do më thënë mua më duket një para pritit e asaj që do të gjojmë dhe do shikojmë pasi të vazhdoj zbardhja dhe të konsumohet gjithë materiali i metamorfozës që e quajnë një, dy po një është ajo, po se si që vinë që andej, sepse se kemi një në dorë, kam ndërkombëtarët andej belgët, gjermanët, holandezët, francezët, dhe vetë Zoti Balla e ka pranuar dhe ne imi në dini që janë të paktën 60-70 drejtues atje që dalin të skajt, përveç atyre si shdollin të Shkodrës. Janë drejtues policie të nivellit lartë, thoni? Po. E ka pranuar, e pranoj dhe vetë Balla bëri një paraprit para ca ditësh dhe sa kushdo që do t'i dalë emri aty do largohet. Dhe numri, thonë ju, i kalon 50 drejtues që dalin aplikacionin Sky? Po, tani ata janë të shtrirë në kohë, disa mos jenë detyrat por në kohën që kanë qenë detyrat larta, mund t'jenë detyra më të ullëta, mund t'jenë prapët të larta, nuk duhet të flasë para kohë për këtë gjë, por është fakt që inkriminimi policisë ashtu si që inkriminua drejtësia është dhe nuk kishte dhe shansë tjetër se s'del skema e krimit që të inkriminoj vetëm prokurorët, gjykatësit e tjere tjere, edhe mos inkriminoj policinë. Dhe po të shikosh të shdo gjare që ndodhë ty po të del nga një shef, të doli në Elbasan, të doli tani një latë shef i komisariatit me operacionin flakë në detë, Shkodra ishte po ashtu dhe në Tiranë të doli çështja e Elbris Martinit, të doli nga operacionalet dhe ajo, kjo tash më shfakt dhe këte di, ajo që më të roqit dhe nëndi mua sot të këtë Balla për ertë parën të gjoj një minister të brendshëm dhe një profesus të qeveris që thot po bashkunoj me shërbimin informativ, sepse ne paguajmë shumë për atë shërbimin informativ, aji është gjitha i shërbimin informativ dhe gati ne kemi arruar dhe ne si gazetar që egziston, apo jo? Po aji është dora e pare e informacionit të parë, do më thëmë. Këshu që këj është lajni mirë, do më thëmë, për deri sa, sepse zakonisht nuk kanë bashkëpunuar, ose nuk i kanë vlerësuar informacionit e shërbimit informativ. Dhe do shikojmë, dhe unë them, do më thëmë, që kjo valj do thellohet edhe më shumë, dhe unë shikojë, do më thëmë, si një po një vetë pastrim, si që the ti po i detyruar, e detyri për caktim, sepse në dinin time, do më thënë, për nivelin e inkriminimit të policisë të shtetit janë shqetësuar jerë zakonisht shumë partnerët. Duhet të kuptojmë që edhe operacioni
I fundit që ishte i iniciuar dhe i çuar përpara nga DEA amerikane. Domethënë, është çështja edhe metamorfoza është kapur andej dhe po analizohet andej. Kështu që nuk kanë qarë po flas pak në mënyrë kështu që të mos e bëjnë këtë vetpastrim dhe duket që të paktën se sa t'ju bëhet fakti kryer ta fillojnë ta bëjnë vetë me aq sa Po, Hoxha, unë të falenderoj për kohën dhe për këtë analizë, ishte kënaqësi, faleminderit dhe ditën e mbarë. Faleminderit, ishim me Poli Hoxhën.